Në mbyllje sezonit të plazhit, pushuesit që kanë zgjedhur bregdetin e Durrësit për të kaluar pushimet verore, shprehen të pakënaqur me higjienën në vijën bregdetare. Papastërtitë sipas syre janë kryesisht pjesë të shterikësh të dalë nga deti, por dhe ujëra të ndotura. Sipas pushuesve, nuk duhet lejuar që një pjesë e mirë e rërës të mbulohet me lështerik dhe me turina. Sa shofi mirës, po i qikë pastërtia, bë mirë, po prapë vinë në i pastërinë. E, lështerika, pak. Ka dhe, me lafë ka dhe prapë për punë, që të bëj punë dhe pastërinë bë mirë. Sidomos kë zona që është më e seket, të luin kalamajtë, duhet jetë me pasër të mund. Shë pasërtia është e se bi gjitha për fëmijët tjerë, kryesorja. Sigurisht që pak më tepër pasërti duhet ketë, ka goxha. Edhe pse i pastroj, po, ka goxha. Si na hera që ka qenë më shumë, si vjetë është më mirë. Po nuk ka qenë, ka patë shumë mbeturina, po si vjetë është më mirë dhe më pasër. Sepse është keq përdorë mjedisi, janë bërë ndërtesa deri në rarë, kështu që nuk funksionan. Odin që ka ujti shumë makabër, shumë i pistë. Unë dita parë që ka marrë tu, në këtë pjesën këtu, po njerë u futa, bërë gabim që u futa. Është komplet ujrat e zeza, nuk e di se qa është. Për vetë e time, unë deri një orë dhe ikës. Me gjithë edhe në ditët e fundit të gusht, vija bregdetare e Durrësit duket mjaft e frekuentuar. 15-202 muajit gusht ka sjellë një fluks të lartë pushuesësh në Durrës.